Ne I tham, o zjarë bëhu I ftohtë, edhe shpëtim për Ibrahimin. E Ibn Abbas I lezër, subhanallah, një dobi që na ndihmon neve, ka thonë fjala e fundit që ka thonë Ibrahim a.s. para se me gjujt në zjarë, ka thonë, ka qenë fjala madhështore. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Disa prej argumenteve, disa prej teksteve nga Kurani dhe nga Suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që na kanë shpjeguar dietarët, që e kanë nxjerr duke e përmbledh me një mekanizëm tjetër, me një faktor tjetër I cili na ndihmon që të qëndrojmë stabil në fenë Allah Azza wa Jall. E ajo është studimi apo reflektimi rreth ngjarjeve të njerëzve të mirë të kaluar, në krye prej tyre janë pejgamberët. Edhe këtë e nxjerrmi nga Kurani famëlar, sepse këtë objektiv madhore, këtë synim gjigant, Allahu Azza wa Jall ja ka përmend pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe për këtë arsye edhe ja ka tregu. Edhe Allahu subhanahu wa taala thot në Kur'an: "Wa kullan naqussu alayka min anba'i ar-rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak." Tha gjithë këto që të kemi shpall ty prej ngjarjeve të pejgamberëve, dhe ka thonë prej ngjarjeve të pejgamberëve. Për çfarë arsye? Çka ishte synimi kryesor? Arsyeja bazike. Allah tha që ta forcojmë ty zemrën tënde. Kur analizojmë, kur reflektojmë rreth ngjarjes së Ibrahimit a.s. veç se ka thirrë në të vërtetën, e ka kundërshtuar të kotën në të cilin ishte edhe kota më e madhe, që e kundërshton çdo parim të logjikës, ka qenë adhurimi I idhujve. Edhe kur Ibrahim a.s. pasaj kur I prish ato idhuj, çfarë gjykimi sollën ata? Kanë thonë harriquhu, thonë me mbytja, çfarë lloj mbytjes? Lloj ma I rond, çka? Me djeg, që të kënaqur kur ta shohin të djeg. Thanë djegne, wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, dhe ndihmoni idhujt e juaj nëse bëni diçka, nëse jeni për atyre që bojnë diçka. Wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. E Allah që tha, ne I tham, o zjarë bëhu I ftohtë, edhe shpëtim për Ibrahimin. E Ibn Abbas I lezër, subhanallah, një dobi që na ndihmon neve, ka thonë fjala e fundit që ka thonë Ibrahim a.s. para se me gjujt në zjarë, ka thonë, ka qenë fjala madhështore. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Më mjafton Allahu wa ni'mal wakil. E sa I mirë është ai që ja dorëzoi këtë çështje, që I dorëzohen çështjet, që I merr përsipër çështjet, secili që është në të vërtetën. Fundi I mirë është për to. Edhe nëse përballet me sprova të ndryshme, fundi është fitoria, triumfi. Edhe Allah subhanahu wa taala sa bukur ka thonë: "Laqad kana fi qisasihim ibratun li ulil albab." Tha në ngjarjet të tyre ka ibret me marr, me përfitu, mësime, leksione për njerëz që kanë logjik.